Të pak të në 20 viktima janë shënuar pasi një autobus luksos me cilën ata po udhëtonin në përfshin nga flakët në shtetin një korte indis, Andra Pradesh, bëndë të ditur burime nga policia. Autobusi cili kishtë në bë 50 pasajer ishte duke udhëtuar nga qyteti Bangalore në Hyderabad, kërë qytetin e Andra Pradesh, por u përfshin në incident jetorve të para të sëmërkurës. 7 persona përfshirë shoferin arritën të shpotonin zjarit, nërkoj që policia thotë së përplasja me një kanal, shkaktojnë dezin e zjarit në sërbatorin e autobusit. Incidenti ndodhi në Katakota në distriktin Mahuban nga nga barë. Incidenti ndodhi në Katakota në distriktin Mahbunda Angar, rrëth 120 km larkë Hyderabadit, kur autobuzi luksos tip Volvo me ajer të koncionuar, godit një kanal ansor gjatë rrugës, shumica pasajerve ishin duke fjetur në momentin e incidentit.